Sot, si që një ndjeni, kena ullëtu drejt kësaj zonë të bukur, natyrore si që patë edhe vetë, kja është blini, si që quajmë ne, është në juridikcionit të njësisë administrative Shosh, dhe Bashkia Shkodër ka marë përsipër të organizoj këtë aktivitet për t'i lanë një vlerësim për asete turistike, për mundësinë e zhvillimit turizmit në këtë zonë, për të ekspozu prodhimet blegtorale e bujësore që prodhohen këtu, duke fillu nga produktet e përditshme që prodhohen deri tek për fatin e mirë që edhe trofta që është specia ma e mirë e peshku që këtu për para syve tonë rritet, edhe detyrimisht që gatuhet e punohet. Bashkia Shkodër, një nër 12 bashkit në shkallë venit, ka marë përsi për të bashkëpunoj në një program i quajtur Reload dhe është bashkëfinancuese dhe bashkëzbatuese e projekteve të kësaj natyre që ka si qëllim kryesor zhvillimin e zonave dhe në përparësi turizmin. Unë gjej rasin të falneroj këto si përmarësit që kanë fillu, kanë pas kurajon dhe vërtet është dash një kurajo madhe në këtë largësi me transportin, me shërbimet e tyre cilësore që kanë arritë të tërhesin jo vetëm vizitor e turist nga Shkodra apo nga përreth Shkodrës, po këtu vinë edhe nga të gjitha rrethet e Shqipërisë dhe nga shtetet e Europës, mos edhe më larkë. Kjo është një punë që e kanë arrit me aftësitë e tyre, me kujdesin, me edukatën dhe ne i njohim si banorë tonë se në traditën e tyre ka qenë gjithmonë mikpritja, bujaria, do ju thosha ju dhe në përmes jush edhe të tjerëve që na marrin vesh. Zoti kësaj zoni ka dhënë shumë bukuri. Ne duhet i respektojmë. Duhet t'i vlerësojmë, por duhet edhe t'i shfrytëzojmë. E për t'i shfrytëzuar duhet kurajo, duhet detyrimisht edhe mbështetje, por miqishka ka të bëjë vizioni dhe kurajo për të ardhmen. Ne duhet i ruajmë asetet tona që na i ka falë Zoti, sepse këtu ka monumente natyrore të cilat janë të bukura dhe gjithë vizitorët thojnë që për herë të parë në jetën e tyre i shohin me sy dhe ne duhet t'i vlerësojmë, t'i promovojmë. Ne duhet promovojmë këto pamje natyrore, këto bukuri që janë asete shumë të çmueshme dhe duhet falenderojmë edhe organizatorët për këtë takim të sosëm për këtë event që është i rëndësishëm. Dhe Bashkia Shkodrës meriton një falënderim veçanë sepse tashmë e ka bërë traditë që në çdo vit të bëjë aktivitete të ndryshme që do të promovojë vlerat e pasunitë e bashkisë. Gjatë ditës sotme ne do vizitojmë vende të ndryshme këtu rreth e përqark. Këtë ditë do ja kushtojmë vizitave dhe njohjes me gjithë pasunia sete që ka kjo zonë deri tek gatimet tradicionale tek kultura e zonës që grupin folklorik që e kanë pranishëm duhet ta falneroj sinqerisht që po na ban edhe më të bukur ditën. Duke mos e zgjat shumë, unë duhet ju uroj që të kalojmë një ditë të këndshme, një ditë bukur dhe të jetë në vazhdim e viteve në vazhdim. Të nderuar pjesëmarrës, ju falenderoj për praninë tuaj në emër të shoqatës Green Center Albania, e cila në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër në kuadër të projektit Reload e organizon këtë aktivitet, si vazhdimi aktiviteteve të tjera në gjithë njësitë bashkiake të Shkodrës, dhe ka për qëllim që të promovoj vlerat artistike, natyrore, ushqimet tradicionale dhe bukuritë e mahnitshme të kësaj zone për të ndihmuar zhvillimin e mëtejshëm të turizmit dhe promovimin e mëtejshëm të këtyre vlerave të padiskutueshme. Do t'i tregoj për një gojë dhënë e cila metet në kuadrin e gojë dhënës, duhet më vërtetu. Mendohet që kur vdiq Skënderbeu dhe Lek Dukagjini ishte një alet i tij, aty ia prenë kryt me vërtetu sultanit që e kanë vrarë. E mirë po ai i mëshëm se këta mbretërit edhe këto shefat e këtyre qeverive të mëlaja, nëse janë të mëshëm kanë këshilltar, i thotë oficerëve të mëlej, i thotë bamë po as i cop kocë prej Skënderbeut. E keni hajmaliqi su mundkush. Edhe erdhën e dhunun edhe varrën që sa mirë për ne. Mirë për Lek Dukagjini tu pa këtë i thot motrave, mas mbani varrë thot, për më hilni me i shpelë. Edhe shpelë është nën gurt Leksa atje, këto vendalit e din.
Na kena arrit me hynja 12 metra, kena bashkëpunim me Universitetin e Bolonjës, dhe në qovë se kjo vërtetohet, kur qkojmë poshtë atje, thujnë që është në nul stupes, shkon e thella jo, por mbetet në kuadrin e gojlanëve. Është viti 1760, kur Shoshi ishe me vilajetin e Pejës, edhe gjithë kjo alpe tona. Mirë po, ishin pak të egrë me ne, edhe doshim u ba me vilajetin e Shkodrës. Kështu që ngritën krye. Mirë po, Haji Begu, vuni topat një aty matan, edhe tan fisi i Shoshit thonë që janë ngujun Kumlem. Kumlemi është një rafsh nalt mbi këtë malin këtu që shifni. Tan fisi thonë që është grumulluar aty, edhe ai gjute me top. Bile është një birë që nuk shifet prej këtu, se len mali tash dikur atë quhet, është pa dhe quhet bira topit. Mendohet që a gjujt, në fakt nuk ka shumë realizëm kjo, por kjo është e shkruar, dokumentuar nga priftirit e kohës, që Haji Begu ka gjujt, e ka bombardu shumë me topa. Dhe në atë kohë me kalendarin ishin keq, por thojnë që kanë metë rrethumë sa kanë letë 72 djemë. Më falni në atë kohë s'kishin shumë të ftyrë femrat. Edhe në këtë moment ishte rrethimi gjatë, edhe pyet ai barektari i fisit, pyet, a kena gjana tjera, i kalzojnë, kanë meç, kaq mil, kaq drith, kaq bagti, i thojnë i kena dhe dy vozga me raki, pra dy fuqi me raki. A ishte i menqëm, thëtë ma bini njenën, e merë i ven flakën e hel shkamit. Edhe Haji Begu, ma ta ushtarët e vetë, mendon që jashtë kanë barut, e se kanë fillua la me përdor, lanë rethimin ikun edhe përpasoj bëhat me Shkodrën. Tjetër është ma e re, është ngjarje reale, kur na jena me origjinë prej pylajve të Shoshit, një fshat tjetër, po gjyshi ka arë këtu, me gjithë vllajën e vetë, nuk mici me Gjergj Micin, edhe është zonë pak e thatë. Mendoni, tabani i liçenit është 186 metra, kura plot. Në jena 56 metra në nënë, pra as 200 metra si jena këtu, të shpi jashtë, kur një të nga më vonë të shikojmë, 214 metra. Pra është shumë ultë. Dhe këtu bëhat fiku, bëhat shega, gjyshi ka pas gjithmonë. Edhe megjithatë gjatëdimrit mund të ketë 2 metra borë, jo se bjen rreshje, por se është gryke mlell. Dhe menduan me pru ujin për rigurit lek, sepse është një pru që nuk shterret. Dhe në për Shosh edhe në për Shalë kanë pas thënë, nuk bën vaki kja pun, po që birte nuk mici të vaden. Mendoni me luk drurit, 1.85 kilometra, pra gati 2 kilometra e kanë qitë vadën për 4 muaj. Natyrisht u ndihmu nga shokët, nga dashamirësit, nga tan fisi e kanë ndihmu dhe e kanë qitë atë. Bëhet çdo prodhim dhe ka pas 2.2 hektar tokë në dy parcela. Njëna 1.3 hektar është shpëllzuar, është rregullu, do ta shikoni, janë mjell arra, lajthia, kështu gështenja edhe rrush. Edhe një pjesë është për perime. Ka pas edhe bilet tunel ngrohtë edhe do të keni perime atje me i pa vet. Mushet me lule shtryllë ose me drethe që i thojnë tu, me manaferra dhe me mjedra. Për ndryshe, tanë prodhimet, jo e shikoni kështenjën këtu, plot me boqë është, kështenja është naturale, lajthia, gjitha. Për më tepër është një qërshi, do t'ja tregoj atje. Këta të parte mi më thojnë që unë kam le këtu, edhe jam rrit në jasëm të Gjamia Plumit, dhe për nërtem, kam kënë djali i math i vlajt mal, jam zef preka i prek nokës, dhe më thanë, për nërtem, ka mbjell Ahmet Osja profesorin djes past, me nokmicin kanë mbjell i qërshi, që sot nuk e rokun dy bura. Do të shikoni, e shumë e madhe, për pasoj kanë lele e qërshi tjera, po. Pra, është një vend ku bëhen tana mrekullit, këta kanë punu shumë të djemt, me njim zotit edhe të bashkisat njësis vendore, por edhe këta projekte që janë, këtu duhet me u përpjek shumë me e ba për dimër. Dhe me thanë, nuk është kur gja turizmi gjatë verës, që është një mrekulli, nuk ta kalzan goja si është dimrit. Disa vitesh, pra dy vitesh, shprehen dëshirën që të formonin një shoqëri me emnin Kumpti Plot Besa, që personifikon më mirë se kushdo, edhe treven e Shoshit. Isha i privilegjuar që jam pjesë e tyre. Vazhdimisht kena diskutu dhe dëshira jonë ka qenë jo me banë në jartë jashtë zakonshëm, se sot ka grupe që reklamohen shumë kanë turli rrimash muzikore. Qëllimi këtij grupi është me ruajtur traditat muzikore folklorike edhe traditën burimore, gjithashtu këta këndojnë live, janë në ruën në tre festivale më varë kontare, në Klos, në Kosovë, në Ferizaj, kanë marrë një qmim parë dhe dy qmimet dyta që nuk janë vlerësuar nga ne, por nga juri prestigjioze me përzgjedhje kontare dhe uroj suksese. Falneroj bashkinë dhe njësit administrative Shosh se kanë gjithë këtë vend mrekullueshëm me ba këtë promovim, edhe
për mënimin tëmë, kjo do tjetë vetëm fillimi, se do të një tradite përvishme, që të vazhdojmë për shtë vit, me ftu dhe grupe tjera folklorike, ashtë një vend I mërekullushëm. Oh!